Kosova garanton dyshe ndërkombëtare amerikano-europiane se nuk do të ketë rikthim të tensioneve me Serbinë. I emëruari speciali i Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar dhe i emëruari speciali i Bashkimit Evropian për Dialogun Miroslav Lajçak folën pas turit të takimeve në Prishtinë, duke kërkuar propozime konkrete nga palët për një marrëveshje që shmang rikthimin e tensioneve më 1 shtator, kur pritet që të nisë zbatimi i reciprocitetit për targat dhe letër njoftimet. Të dyja palët na kanë siguruar se nuk duan për shkallëzim, nuk duan dhunë më 1 shtator. Pra tani jemi këtu për të siguruar që të gjithë gjitha ato dëshira të mira dhe i gjitha i optimizëm të përkthehen në një propozim konkret. Komuniteti ndërkombëtar është shumë i shqetësuar për ato që pam në terren më 31 korrik dhe presin që ne të gjithë së bashku, negociatorët, leadershipi i Kosovës dhe leadershipi i Serbisë, të mos lejojmë që kjo të përsëritet më 31 gusht dhe kjo është arsyeja pse ne jemi këtu. Gjatë qëndrimit në Prishtinë për vizitën zyrtare, Escobar dhe Lajçak takuan presidenten e Kosovës, Vjosa Osmani, kryeministrin Albin Kurti dhe të gjithë liderët e opozitës. Osmani reagoi pas takimit duke theksuar se Kosova është palë konstruktive në dialog dhe që ka kërkuar gjithmonë paqe. Pas përmbylljes së vizitës, dyshja ndërkombëtare amerikano-europiane do t'i drejtohet Beogradit, ku edhe atje do të kenë takime të rëndësishme, përfshirë presidentin Aleksandar Vučić. Në Beograd pritet të vuloset nëse 1 shtatori do të jetë një ditë e zakonshme apo do të kthehen tensionet në veri të Kosovës.